Shkrimtari i madh Ismail Kadare ndoqi live ceremoninë e ndarjes së çmimeve Nobel në një nga lokalet pranë liçenit artificial. Në shoqërinë e bashkëshortes, Helenës, botuesit Bujar Hudri dhe miqve, gjeniu i letrave shqipe priste orën 13 për të njohur me emrin e fituesit të çmimit më të lakmuar në letërsi. Emri i saj duket sikur nuk i bëri përshtypje, por Euronews Albania e pyeti shkrimtarin se si ndihej që pas 40 vitesh nominim nuk e ka ende një Nobel. Ndërkohë, Helena Kadare tha se as nuk e njihnin Ani Ernaux, fituese në këtë viti, pavarësisht se jetonin në Francë, dhe vetë ajo u shpreh se nuk e priste emrin e Kadares fitues, pasi juria nuk ka ndryshuar prej 40 vitesh. Jo, se kam dëgjuar kur, jo për të njohur, jo se jo, po nuk e kam dëgjuar as si emër. Përderisa është e njëjta zhuri dhe ka thënë jo 40 vjet, do të thonë s'ke pse ta ndryshoj mendimin. Botuesi Bujar Hudri nuk e fsheu zhgënjimin. Për jetimi i tij nuk ndryshon nga ai çdo lexuesi të Kadares. Për jetimi im nuk ka si të ndryshon nga për jetimi çdo lexuesi shqiptar, duke njohur Kadaren. Kadaren e kemi lexuar natyrshëm çdo vit, por edhe shumë nga brezi i ri që e di vlerën e Kadares, ndonë se ende se ka rokur madhështin e ti, të thejmë është një zhgënjim. Është zhgënjim, pa mërësi sa është një të shmim privat dhe ne nuk mund të kritikojmë. Është e vështirë të kuptosh se çfarë ndjen një gjeni, veprat e të cilit i njeh gjithë bota, po aq e vështirë të shpjegosh, sepse, pas 40 vitesh, Ismail Kadares i mohohet Nobeli.